Ka fut rob dhe ai. Rahmet pat Klajt Moncaku, jam rrit me te. Na rrit, jo bash, bash, bash. Po, një shoqëri të përbashkët. Gjithmonë kena pas shkëmbime. Një... Ka qenë çuni, çun që s'e bon dy herë nona. Ku është ai sot? Prej Klevio Serbianos. Mos t'ishte Klevio Serbiano, ai djalë nëne, do ishte në majat. Se ka qenë ai për me te, para se një ditë para se me ra në burg. Duke e ditur që ishte në hall, sepse ishte në kërkim në Shqipëri, sepse ka pasur atë që ndodhi nga ky, që shkoi tu i rënë njerëzve për këtë, që e shajti e udhi poshtë për i për i jep. E e, këto janë realiteti. Ky është realiteti, ky, për Zotin edhe do ta. Kujdes thot. Unë kujdes. Gjoni mua, Gjoni. Gjoni mua. Kujdesin e kam prioritet. Ha? Jo, ka fut rob dhe ai. Rahmet pat Klajt Moncaku, jam rrit me te. Na rrit, jo bash, bash, bash. Po, një shoqëri të përbashkët. Gjithmonë kena pas shkëmbime. Një... Ka qenë çuni, çun që s'e bon dy herë nona. Ku është ai sot? Prej Klevio Serbianos. Mos t'ishte Klevio Serbiano, ai djalë nëne, do ishte në majat. Se ka qenë ai, i ka pas majat ai. Po pra po. Po pra po. Se nuk del njeri të flasi këto të vërteta. Nuk del njeri të dali me thonë që janë problematika. Kjo pra. Kjo pra kjo. Se hm, do të me i folë, do të me i folë. Se po s'i folë, më bie që po jetojmë me një botë të gënjeshtër. Duhet me jetu me një botë reale, njerëz, jo virtuale. Jo virtuale, unë edhe këtu jam shumë reale dhe në virtualitet. Kurse në realitet, le mos sa real jam. Po dhe në virtualitet jam. Kështu që ka marrë jetë. Edhe mirë. Gabime, okej, bëjmë. Po të paktën dil këtu. A, kombin me je moti shkojnë mrapa. Po çetu, po çetu unë, po çetu. Unë po ta hedh një një kam edhe video në respekt të Klajt Monçakut. Rrafën pas kam edhe video tek. Pa ti bo like. Kur shoh adresën e saktë madhe, po këtë ky muhabet ka 2 vjet. Kur pata dalë nga burgu. Sa pata dalë nga burgu, më pata marrë vesh, kështu kështu kështu. Edhe pata fol me të para se një ditë para se me ra në burg, duke e ditur që ishte në hall, sepse ishte në kërkim në Shqipëri, sepse ka pasur atë që ndodhi nga ky, që shkoi tu i rënë njerëzve për këtë, që e shajti e udhi poshtë për i për i jep. E, e, këto janë realiteti. Ky është realiteti, ky, për Zotin edhe do ta. Kujdes thot. Unë kujdes. Gjoni mua, Gjoni. Gjoni mua. Kujdesin e kam prioritet. Kështu që rrini të qetë, mos u bëni merak për mua, se bëj merak për veten. Por këtu duhet me qenë real. O vlla, deshët të jetë gangsteri, ju a dha Klevio. Por edhe një herë, Klevio Nuk dha jetë gangsteri. E, se s'du me e përmend, se nuk kam dalë kur të fal për në një, e kuptoni. Po, po, me tjetrin jam rrit. Me tjetrin kam, kam kalu me. Me Klevion ja, mos mëni ta prish gojën, se jam edhe në ato ditë të barit, do ta të gjeneroj këtu që të bëhet pishman, jo Klevio, Mm. Me mu, me mu, për Zotin e madh, mërziten të gjithë. Mërziten të gjithë, jo Klevio, po me qënë edhe Edi Rama me hy aty më fëksu me ta. Se unë jam... unë jam aq i drejtë, sa që me këtë drejtësi që kam, maksimumi mund ta marr një plumb në pabesi. Po është e vështirë. Është e vështirë edhe ajo të ndodhë. Mos dil ka vetja o Gjimo. Nuk dal nga vetja jo. Nuk dal nga vetja. Nuk dal nga vetja. Nuk dal nga vetja. Unë thjesht jam vetvetja tani që po flas. Jam vetvetja tani që po flas. Se ka iki djalë nënë që ka qenë djali që ka majt plan dorën që ka dhënë atë që shu shtysën aty që po ju e mbani mbret me demek mos të ishte ai mos të ishte ai mos të ishte ai po ja them unë që ky që ju e mbani mbret Do kishte përfundu me në i pellg, mos ishte ai. Edhe një herë. Kështu që ju kalamajt e bythës mos ecni me ëndra. Rrini këtu. Edhe gjeni ndonjë ndonjë gjë me u marr, më fut. O kam ndonjë këtu ndonjë ndonjë moderator t'i fshin ndonjë nga këto legendat e TikTokut që. E pra, e, ju, i vje keq, ju dhjem e kur ju them të vërtetën, e? Po jo pra, rahmet pastë edhe njëherë ai. Se ka qenë djali më i mirë në Durrës. Më i mirë në Durrës. Edhe ky që mbani mbret i mori jetën e futi në varr. Po pra po. Para se ta fusë në varr, e hodhi poshtë si leckë. Kur ja boni, e boni problemin për te. Dini, ça dini ju? Ça dini ju, ça dini? Ça dini ju, ça dini? Dini fjalët e atij ju të ju torret miletin, e? Këtë dini ju? A këtë dini ju? Një sekundë, se kam Minimalisht i nxjerr nga burgu, se në vorr nuk e fus njeri. Qofse fute, fute vetë. Se kam derën hapur. Jo vlla, jo. Nuk du ta gënjej veten me cigare unë, nuk du ta rrej veten me cigare. Unë nëse jam agresiv jam sepse është situata e tillë. Edhe s'mund të hiqem unë sikur. S'po se boj do të hiqem sikur. Këtë karakter e kam kriju, ma ka krijuar gjithë to halle vujtje që kam kaluar në jetën time. Ma kanë kriju këtë karakter që e kam. Edhe s'kam për ta ul me cigare hashashi. Nuk kam për ta gënjy veten me cigare hashashi mo. E kam gënjy boll më 14 vjet. Sot jam dita e 12 po them ndonjëherë. Edhe më duket sikur jo vetëm ekzistoj, po jetoj çdo ditë që kalon. E jetoj nga një aja kur çohem mëngjes deri kur flej gjumë, biles edhe në ëndrra kam filluar të shpa. E. Fama e keqe, nuk është fama e keqe, jo. Janë njerëzit e këqij. Nuk është fama e keqe. Janë njerëzit e këqij, fama është shumë e mirë. Fama është shumë e mirë. E pra, tani të jemi pak me këmbë në tokë, të flasim ato që janë. Jo, të mashtrojmë publikun këtu. Me mashtru, po shumë publikun, Pa nuk e du se s'po fitoj gjë edhe një herë, edhe sikur të fitoj. Kështu do jem. Po jo jo tani që s'fitoj, edhe që s'kam fitu kam 4 vite, jo se s'kam dalë, jo se s'kam vite, jo, jo se s'di, jo. Jo se s'di me fitu unë, jo. Po s'kujtoni se s'di jam budalla. Thjesht unë e shoh jo të arsyeshme të dal këtu edhe marr karrige se po rri vetëm me me kriju negativitet, se më ka heq followin Firja mu. Më ka heq followin Firja mu, që u për Firjen? Për Firjen kam bërë gjona unë. Firja s'ka bërë asnjë gjë për mu. Unë për Firjen kam bërë gjona dhe ai s'ka bërë as edhe një gjë për mu. Edhe Firja që po ma nxjerr tani ti mu. Ja, ta nxjerr unë ty. Kam bërë për Firjen unë. Firja për mu s'ka bërë gjë, më ka heq dhe followin. Ka heq dhe followin. Jam mërzit shumë me Firjen do me ditë. Kështu që mos ma përmendni se jam në një periudhë që do të mërzis Firjen e gjithë çfarë marr mbrapa, se nuk marr, nuk më intereson. Kështu që tregoni Firjet. Se s'du të merrem se. S'du të merrem. Sa do kënaqja ta pija një teke me ty me rob shtëpi do ishte shumë skemë. Ore unë i kënaq gjithmonë në burg, unë jam motivues në burg, e kuptoni apo?